Këngët patriotike, këngët për dashuri, këngët për bujari, këngët për dashuri vllazërore, çka e të tjera, se tekste janë të mira, natyrisht nëse nuk të kalojnë. Por në anën tjetër, muzika si muzikë, me të gjitha llojet e sajna, është e urryer, shumë e urryer në islam. E pastaj, kjo urrejtje, kjo dispozit e të qenërit të muzikës e urryer në islam, dallon prej muzikës në muzikë. Sigurisht se, që të muzikët që janë bashkohore që bëhen, në përshë të mbramje të shtyne farë, një e që këta, pa keqë këptim, veç, më mshilë veç më smenisat muzikë, thë këta janë krejt trend. Këta krejt trend, dhe pëse njëriju, kër të ranohet, bën levizit pa matura. Po të pa matura bët. Këta i përnëgjojnë trendve. Njerëzit, kër të ranohen, kër s'kanë men, për qështu është, bëjnë levizje të pa kontroluara, të pa matura. Por neve, pëse shofëm shpesh, pëse ndëgjojmë muzikën, pëse habitëm asë muzikës, pëse në duken normale, o që është i tjetër, po në fakt ato për dikën janë jo normale. Më rëndësi, pavarësisht që është jenë të jenë, një gjë është e vërtet, se ato janë haramet më dha, shumë të më dha. Andaj nuk ka mundësi të krahëzohet një muzikë e një rangët të tilë, ku 33-at i shkullin flekt, bërt tasin, i prejnë venat, derdhe lët, drogërashë, drogërashë, përdorit drogë, drogëratën, e ku dijon tjetër. Po nuk ka mundësi, është e pa drejtë, me krahëzu atë lojë muzikës, apo atë lojë, sa të ndësë edhe të muzikave, me një muzikë me që të li, që në të ka kankë patriotike. Nuk ka mundësi. Ska mundësi. Sepse, kjo është e rryer, po kjo nuk qëtë në kofër. Ndërsa aje të jetë nëzërë vidin i krejtë, aje të nëzërë imanën, aje s'le një imanë heqë trupë. Nuk t'le një imanë. Nuk t'le një imanë trupë. Allah në ruaj. Ndaj nuk e njëjtë. Pra ta e në kategori. Por, thashtë të gjitha, janë të rryra. Të gjitha lojtë të mëzikëve janë të rryra.